del se ja she hajri. Ne kam ndryshu shumë gjona. Edhe nuk kam pas forcë për vdekjes, që ma nal, me thonë mendimin e lirë, me thonë ata shkamë. Por deri më sot nuk e keni thënë. Nuk e kam thënë sepse janë proceset, edhe ndoshta edhe sot pritej me thonë, edhe me shumë pretesë kam marrë në këtë studio. Pse? Janë proceset, nuk kam dëshirë me lëndu proceset e Kosovës. Mirë po, kur e kam pa, që dikush nuk mërzitet, edhe pse të shkel, edhe pse të fyn, ndoshta edhe pse ta hub jetën, ta shkatron familjen, atëherë që thonë, ka dal beg se ka hëndek. Do më duhet të më thonë, sepse kur kush Kosova nuk është pronë private, jashim thaqit, ase imja, ase askuj, Kosova është e gjithve, dhe gjithë duhet me gëzu. Dhe më thonë, unë shohë që në regull, në ministra, në parlament, në qeveri, njerës që kanë orë tek mas luftën në Kosovë, bila e në frigu me pa Kosovën në televizion kërë kanë qenë jashtë. Mirë po, në regull, s'kam kur gjë kundër, s'merna me ta, vetëm se nuk duhet me harrue, dhe më thonë, LDK-n që është themelu në vitet kërë është nga themeluesit e saj, njëni prej tyre ka qenë edhe profesor Kelmendi, Aje ju, asdi shka, dishka jeni lidhën, mund edhe njerëz tjerë, Ibrahim Rugova, nuk do të se ajo ka qenë një parti e parë që ju ka bë, dhe më thonë, përplas me okupimin që ka bë me dhe shëvici Kosovës. Pas ta është themelu partia demokristiane, socialdemokrate, partia liberale Kosovës. Po mirë, po njemi në një demokracia që i fiton zjedhe? Ja, mi fiton zjedhe një të nëshme, unë gjithmonë jam luftetarë, se unë kejtë nëse di di shka për politik, unë jam mësu në Bruxelles, jam mësu në Londër, jam mësu në Paris, se si bohen zgjedhjet si bëhet politika. Do të pranojmë balkan. Sikur të kishit një ofertë nga kjo qeveri që të kreni? Jo, mes një shmim. Bili ofendona shumë. Edhe nuk, dhe i tashën e kam mënu shumë, dhe më thonë, se e kam dasht me ka përdi, me përbi edhe qerezin, shumë bërnisht. Unë i kam dërgu njerëz edhe familjes thaci, se du me përbi qerezin, për hirtë Kosovësën, kërëm këthin nga lufta, nga qerezi i maltretum. Unë e kam marrë në studio dhe kam thonë edhe në zërët Amerikës, edhe në qinda gazetarëve, ajo është ushtri e Kosovës, duhet me përkra Drenicën, duhet me përkra Kosovën, duhet me përkra UÇK-n, duhet me usolidarizu NATO, edhe nuk e kam thonë të vërtetën, me mbrojt ftyrën, me mbrojt nderin, edhe me mbrojt dignitetin edhe Hashim Thaçit, po edhe Drenicë, martire, po edhe Kosovës, dhe më thonë, e kam bërë në njërë shumë bërnore, jo pëse ju kam frigu Hashim Thaçit. Friga është njerëzuar, po unë absolutisht unë e respektoj çdo njeri, për më i frigu nuk di shka është aja, dhe më thonë. Për këtë arsye, nëse se kam frigu Slobës, ja kam bërë gjatë demonstrata në Prishtinë, midis Prishtinë me Tenka, dhe më thonë që kërkaj tjertë, dhe më thonë, atër nuk kam nevojë me frigu mas pak të jashim thasit. Mirë për dhaj, dhëtë me kuptu, edhe dhëtë me bëvetit një vetë kritik, se nuk mundet kështu me shkel njerëz, edhe të shkel mbi kufomba, mbi njerëz, me arrit një pushtet, sepse për pushteti... Po shkelim biku foma, këto janë fjallë të rëndë. Shë qa, kur të më shkelish mu, ma një los, familjen, edhe atër, unë e kam dikan që është vdek për mirë, po si kur të fillonin gjithë që shkarkohen, kështu e ka politika, diku shkarkohen, diku shmerë dëtyrë. Nuk është problemi shkarkimit, unë më kanë shkarkuar në parë, asë një fjallë së kam folë, asë një fjallë, veç kam thonë vazhdojnë koalicioni, asë një germë, asë një herë, dhe më në kam thonë dëshmi, a kjo shkarkimi për Ministrisë Transportit e për mes me e mu luftu korupcionin Ministrisë Transportit, kjo ka qenë skandalu, kjo ka qenë dhe më fymje, edhe këta nuk e prandaj me asë një shmim, asë një shmimin e jetës. Si e shini të ardhme në tuaj politike? Ardhme ime politike është te për dinitoza, te për sigurët. Thashtë edhe njerët, Kosova banë me mu dhe pa mu, dhe pa shumë tjerë që janë në kryet të institucionet Kosovës, por unë dhe të vazhdoj, të jam një zonë i veçantë, i Liberale Demokracisë Evropiane në Kosovë, jam në nënkryetar edhe i 120 partive liberale të botës, Internacionales Liberale me Selin Londër, kam një plan tepër ambicios në pranverë për ta bërë, për liberalizimin e vizat që mund të banë vetëm Partitë Liberale të Evropës, sepse më starojmë se nga 20 komisionerë që i kanë Bashkimi Evropian, 8 komisionerë më të kryesorët, më influentin partive liberale demokratike të Evropës. Oshë sekretari NATO-s i liberalve, Cecilia Malmström, nga punë të mërënshme që vendosë shumë për liberalizimin e vizat, që shpresoj që edhe une jam luftare asaj që sa ma shpejt Kosovës mi u hek vizat, qytetarët e Kosovës me lëvizë shlirëshëm, pas taj është Oli Ren, është do më thonë Sim Kalas, janë do më thonë 8 komisionerë që luajnë rol të për transishëm, dhe kjo duhet të shfrytëzohet, unë kam me shfrytëzu për hirtë Kosovës. Unë e thash, mërëna një mujtë kalumë, unë e kam qenë 10 ditë në Bruxelles, edhe kam dëshira të jemi adhonë Kosovës një përkraje.
Edhe pse thash shkojmë me mjetet tona, shkojmë me mjetet vështira, na dikush një bilet, na pret për me pagu biletën, na kemi kriju dhe obligime, ju kemi njerëz si parti disa obligime që ju kërkoj falje se s'kena mujtë, do më thonë mi kryu me kohë, do t'i kryu. Von, në këtë pozitë, na ka qitë Kosova. Kosova duhet me menu për njerëz të vetë. Sigur që do më thonë duhet me menu për dëshmort, mi vu emnat e shkolla, mi respektu, familjen Jashari, familjen Haradina, familjen Pajazit, jenë plët familje, po dhe familjen deda, ja? Jo vorët e mes, ku jenë masakru 400 shqiptarë mbrana 2 orëve, i kulosin baktia, e dikun tjetër është mirë që në bo mërë mirë. Kam dëshirë mu bë tarta, ato jenë tarta, me arjen. Po jo tashmi bodallime edhe në Vore, edhe në Martirë, në Krahina, në besa ka dallime fetare, dallime partijake. Këto, unë jam luftar, bili, du me thonë dhe për hetë parë në këtë vë. Dikush edhe kam me thonë në Prishtinë shumë shpejt. Unë, jo se unë e luftaja, se mënoj që jam Mandela e Kosovës, absolutisht Mandela është për mu e Zotit dhe Maqi, njërës tjerë, por ma kanë thonë midis Bruxellit, njërës që jenë kompetentë, Por ne, zyrtarë të bashkimit Evropian, ti, që kanë përcjellë punën ti me 20 vjeçare, ti je Mandela e Kosovës. Unë, heki dorë nga ky epitet. I kanë thënë edhe këtë se ju po e kritikoni, Hashim Thasi, se është George Washington i Kosovës. I shala bo, unë s'kam kur që kundër. Unë nëse bon George Washington i Kosovës, nëse punën mirë për Kosovën, unë i binë gjujës, jo vetëm Hashim Thasi, gjdo njerit në Kosovë, vetëm që tjetë, dhe më thonë, jo, shëqën e varfrin, shëqën e si, në qëfar pozitë jonë pensionistët, shëqën e në qëfar pozitë jonë oshtarësimi, shëqën e krejtë, dhe më thonë, shkolla nepotizmit e kriminalitetit, dhe më thonë, në Kosova nuk është bashkë storje e sukseshme në Evropë, unë e kam informacione, dhe më thonë, bili shpeshe, më thonë, zotit Dedaj, pak do është mundë i keqë, ma si po vjenë sot bi Kosova në Bruxelles. Sepse nuk kena informacionit mira për ato shka për... Dhe më thonë, unë e kam dëshirë me qenë kushdo për i shqiptarve me morë qmimin Nobel, me morë qmimin Oscar, me morë qmimin Saharov, dhe më thonë, vetëm gëzona dhe nina shumë mirë, dhe leta mërë kushdo. Unë nuk garaj për ato shmime, dhe unë kur nuk dhe ti marë ato shmime. Qka do të bëni për zgjedhjet e ardhshme? Për zgjedhjet e ardhshme, dhe më thonë, E para, du mi shliru qytetarët e Kosovës, nuk do të kemi kandidat për president, sepse për president dhe të pas vota. Nuk jam fort shalatan politik me dalën vesh sa për sy e faqe, edhe pse thashe do të mënojmë shumë mirë kandidat për krahim. Na kemi pak vota, por fjala jo në shumë e fëqishme. Në nështë ta kemi 1-2% vota, por kër flasim diska, na kena 20-30% për krahje. E lujmë skenën politikët Kosovës. Ata në ashtë kishën pasu vëtu për ne, nëse Partia Liberale e Kosovës i thëtë dikuj vëtëni për këtë kandidat, na i bojmë shumë nërë dhe shumë në respekt, bili më në thëmë shumë për kraje dhe mështetje ati kandidatë, tash për tash nuk në flasë, njemi duke përgati për zgjedhje, du me falendru krejt antarët e kryesisë Partisë Liberale të Kosovës dhe antarët e Këshillit të Përgjithshëm, antarët e Partisë Liberale të Kosovës, të cilët tash 20 vjet, se në këtë muaj kemi 20 vjetorin e punës, për asnjë moment nuk janë demoralizu në misionin e pavarësisë dhe lirisë Kosovës dhe në misionin e promovimit vlerave të liberal demokracisë evropiane në Kosovë. Zoti Gjergj Dedaj, ishte kënaqësi, ju falënderoj shumë. Falënderoj shumë.